Thot pe ameri Allahut kejt umeti, mon grëmbollu, mon të bu, me të bodam, s'munen me bodam vetëm Allahu atë që e ka shkrujt. Dhe kejt të mom ledh me të bodobi, s'kan mundësi me të bodobi, nëse Allahu azze o gjellë nuk e ka shkru që të ndodhë. Aj që e ka këtë besim të kalitur në zemrën e ti, a brengoset kër të qesin pipune? A brengoset kër të ndodhë dhe dë një fatë keqësi dhe një musibet? A i cili e ka të ngolitur këtë besim, a merakoset, a vrapon dhe i nështrohet njerëzve krijesëve të Allahut, apo strehohet në fortifikatën srehimoren e besimit? Thotë Allahu Azzogjel, Kurani Kerim, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ كَنَا مَسْبُرُوا يَوْمَ مَسْكَامِ إِفْدَك مَفَتْكَيْتِي مَوَارْفَرِي مَلَّيْلَ إِسْبْرُوا كَثُون بَرْغَسَوِي وَتَم نِلَّي تَنِيرْز dorimtarë. U shenë dorimtarë. Ata që o strehua në strehimorën e imanit dhe thënë, inna lilla, o inna i lej i raje unë. Na jenë të Allahu, të Allahu këthemi. Kja është besimi besimtarit. Allahu thëtë ula ike, alejim salavatu mir rabbihim wa rahme. Vetë këta, janë meritor që e meritojnë lefdratat, epitetet më të lartat Allahu. Të emqinat që i meritojnë më të lartët e Allahu dhe rahmetin e Allahut Azza wa Jall. Kush janë? Ata të cilët o kalitën me besim dhe janë ata të cilët e din se në ditën e kiametit nuk i sjell dobi as molli as evladi. Kush i sjell dobi janë ashtë mimoni dhe besimi.